Mirë mëngjesit të gjithëve dhe mirë se erdhët edhe në këtë video sot. Dita ka nisur plot energji siç po më shihni, jam në krevat. Përgatita mëngjesin se kam konsumuar akoma në fakt dhe do të merrem pak me videon që do të hidhet sot, sepse më ka dalë një problem. Cili është problemi? Copyright. E hodha e bragati gjithat, kishe kisha privat dhe doja që ju ta shihni ta bëja publike në orën 2, por sa po më erdhi emaili që kam një copyright dhe kështu që më duhet ta fshi, duhet ta rieditoj ku te piesa ku është problemi dhe ta uploadoj për sërim. Kështu që kemi punë. Vazhdoj me punën. Kam ditë dhe në orën 1 duke rregulluar videon dhe ka akoma. Nuk përfundon me kaq kjo. Si përfundim këtë bluzën e bajta për shtëpi që thoni juve kam pastruar, kam lart, fuçat, si kam fare këtu se i po më thahen, ja ti marr. Ja. Mirë, ok. Do porosis pak, ndoshta dhe tani që do bëja udhëtimin marr, aty ku do të shkoj, atë pjesën ku i pastron. Keni parasysh? Po që gjithsesi nuk është se janë pastruar keq. Mirë janë. Ja, edhe kjo mirë. E kanë vetë pigmentin shumë. Kjo është e concealerit. Ja. Qa ble ju në për shpi, qa ble njoni për shpi? Patatina. Ja. Kiss. Amita. Nuk ekzistojnë gjëra që gatuhen apo ndonjë gjë tjetër, jo. Vetëm kështu, sikur jemi kalamaj. Që thonë juve dje kam për punë të shtëpis, por kam akoma disa gjëra që duhet të bëj. Kam larë këto, bulesën, të divanit aty, që aty rrim shumë kokoja. Dhe është thara, o tani do të bëj për të larë këto, sepse mbushet, mjafton të fësh vetëm një nga këto dhe latri që është super full, dhe më të mbushet. Edhe... Do të bëj të një dy pastrimet të tjera në shtëpi dhe më vonë duaj që të dalim sepse duaj të blej një palë sandale të rehatshme. Shpresoj të gjej një palë sandale të rehatshme. Sepse unë në fakt i mbaj takat, por duke qenë se jam në punë dhe mundojmë gjithmonë që të mbaj takat të rehatshme, se takat të parehatshme unë nuk i mbaj dot. Kam shumë sandale këtu dhe nuk i mbaj dot sepse nuk i kam rehat për nga mëngjesit në darkë. Mund të kem rehat për të dalë për një gotë në darkë, por jo për gjithë ditën. Dhe do shkojmë pak tek Sergio Paganelli që është tek Top Tani dhe tek Gently. Do vemi pak aty sepse zakonisht i kanë shumë të rehatshme sandalet dhe edhe Dimension. Këto të treja në fakt i kanë të rehatshme sandalet, më pëlqejnë dhe i kanë të cilësore. Dhe do shohim bashkë një fuston tek Qelbanix dhe më pëlqeu dhe ai shumë i bukur. Do sa shkojmë e provojmë. Po më vonë, tani do marrëm një dy gjëra që kemi këtu në shtëpi. Një edhe dreka për sot, është pizelle me mish vichim. Kjo është kafja 2 dhe pres të uploadoj të video, nuk po hidhet, më ka hequr trurin sot. Ora gati, gëtim se duke si me mjegull. Duket nuk kam vënë make-up, thjesht kam lyer pak vetullën, e kam bërë me atë gelin dhe buzët, edhe këtu kam vendosur pak korrektor që të mbulojmë të zezat. Edhe kam veshur këtë që ka qef Joni. Dhe tani do të zbres pak poshtut të lagja, se do marroj një dy punë që kam këtu. Nuk e di nëse do shkoj për sandale sot, se jam ndjem si e lodhur, si e këputur, nuk e di. Do shta shkoj një nga këto ditë në pas pune, se ti. Ja, do shofim, si do ndihemi kur zbresim poshtë. Ato na vinë energjit apo jo. Fundjavë jemi për plazh, dhe atjetë që do shihni se ku do shkojmë, dhe unë tani po shkoj se kam lënë një orar. Ndaj dola, se s'kisha në plan për dalë fare sot, sepse po më shion dhe shtrej gjithë ditë ato, duke parë një film.
sim darkën, këtu kam prer pul dhe po e lë pak këtu dhe pak që të shkri pak më mirë, se është pak se fort. Dhe do të përgatis oriz basmati. Ja ku kemi orizin. Erdi darka me një herë dhe unë nuk bëra asnjë lloj pune, përveç se dola që mbarova të punën që ju thash aty. Asnjë gjë tjetër. Iku dita e pushimit. Ja, me punë shtëpie. Shift në një film edhe ja. Tani ky është orizi, për ata që nuk e kanë parë. Ky është Hollywood klifare. Përdor të gotën për mas që ta ke masën fikse. Tani unë sot do gatuaj për Jonin, për tani në darkë dhe për mua për nesër në punë që ta marr me vete. Tani si që kam kështu, do e hedh këtu që ta shplaj. Se është larë mirë dhe pa, edhe pikoj qik, o stajgjë. Dhe tani po e vendos do e skuq pak, se kam hedhur pak vaj ulliri e këtë nxerja, edhe do e ka vërtis pak fare. Menu, në tëmë të pesa, që është ka vërtisja. Tu kemi hedhur pak vaj ulliri dhe do të hedhim edhe një magi. Ullën do e hedh këtu. Sepse dua që të hedh pak erzat, kripën. Filloj me kripën. Piper. Rikon. Vaj ulliri. Soja. Dhe të i përzijem. Dhe do t'i lë disa minuta këtu. Tani, do t'i të skuqet pilafi. Tani tek e njëjta gotë që kishim orizin, do të masim ujin. Dhe do të hedhim një gotë e gjysëm, duke qenë se unë po e bëj te Delimano. Një. Një gjysmë. Do tani thjesht do vendosim gradën e dur dhe do lëm që të bëhet. Do të hedhim shumë pak vaj duke qenë se kemi hedhur tek pula. Tani do të hedhim pulën. Tu kemi qep, domate, do të bëjmë sallat. Kështë e pula u bë, do të hedhim pana. Të vate pak uj, në mënyrë që të marri edhe kjo bashkë me pulën, të marri një vaj në ashtë në bërqelë, si që për e shifri.
fillova ushtrimet. Sot e bëra zemrën gurë dhe fillova ushtrimet vetë në shtëpi. Bëra rreth, si ditë e parë, bëra 20 minuta, 25 minuta. Nuk është e bëra shumë, por jam e gëzuar që i nisa. Kjo është shumë e rëndësishme. Jam ndërkohë po shoh film, tendaj po bëhet kjo zhurmë. Dhe po ha ushqimin e ditë preferuar që ju të regova më parë. Tani të vendosim të maskën. Erdi momenti i saj më në fund. Dhe që nga fiksi me qenush. Interesante. Po shikon se se kam po vë një mask me qenush në fytyrë dhe po trëmbet. Tani do ketë luftë me smej dhe kokos. Koko? Shive që, shive që. Joni. Tani do e masazhojmë. Në mënyrë që ta fisi produktin më mirë. Në fakt, voqet e borosis një si ato që janë fix për masaj. Dhe e guri, nuk më përqen shumë ai. Edhe, pashtë në një faqe online, që mund të borosis është nga jashtë, edhe shkon të një 20 euro, ajo që është metalika. Shkon të, ta. Por që më duhet se të bë një, dhe do e marrë. Të shoh një film dhe më pas si thar mirë mirë maska, do të vazhdoj me kremin e natës. Do të mbushim dhe një gotujt për të hidratuar. Është pak i ftohtë se kam bërë filtër sot. Dhe ju përshëndes me këto mikershat. Janë për nesër këto për t'i bënë në vend. Dy veta, e kuptoni? Dy veta gjitha. Ka që ditëm që t'i është u rehat fare. Na. Filloj dhe. Ti kështë me nga këti gjithë mund. Po. Mirë më ngjesi nga dita tjetër e cila ka nisur me shi në Tiranë. Nuk po e shifni, sepse është shumë i imët, por që sinqerisht po bie shi. Kështu ka nisë kjo ditë. Ka që bukur sot. Mëngjesi nga dita tjetër, unë tani sa u bëra gati. Dhe do të nisemi për punë, si që pa dita ka nisur me shi sot, dhe po bie shi, por njëkohësisht është dhe shumë vapë. Është një kohë interesante. Shumë mirë. Tani u bëra gati si që thash dhe do të bëj pak gjëra të mia gati që marrë me vete për në punë, si për shumbull ushqimin, po, edhe çantën. Edhe do të nise, ky është fillimi i javës për mua, sot nis java, dhe duhet jemi ca më energjike për ta përballuar dhe të motivuar njëkohësisht.
ajo ku kemi ushimin për sot, kafen dhe u më tani për iki. Ah, harrova ja. Shefni duhet të mbyll balkonin, se duhet të sigurohemi që koka nuk na ikën. E mbyll pak fare dhe lë i vendosë edhe këtë kokos këtu. Që bën ato punët e veta kokoja. Dhe shtyp pak që mos e lë hapur komplet, e lë vetëm të aeroset. Ja. Ja ku është mbreti. Ke orarin ti tani, që kur iki unë, derisa vi unë, gjumë to, po? A gjenë. Je për video, je për YouTube. Yeah. Po, po. Je për YouTube. Ti më diri. Je më lëzitur sot. Ha? Ha, më nga u trëmbe tani, që pati që u trëmbe? Do të rezin tate? Okej. Okay. Së të shjetoj. Edhe në punë të një dhe bre një dush direkt, po që me i kapin. Dhe sot është freskët, shumë freskët. Si ka mundësi ka që freskët? Nuk ka kuptimë njërës, është qërëshorë. Sa po mbyll java e parë, sot është data 7, nuk ka kuptim ky i ftohtë, i freskët, si mund ta quaj, nuk lidhet fare me kohën ku jemi. S'po arrita kuptoj se ç'po ndodh. Më thënë, po shoh se më vijnë ato fotot e vitit të kaluar, dhe po shoh dhe në që në këtë periudhë isha tamam rroba vere, plazh, kisha marrë ngjyrë. Nuk kuptoj ç'a po ndodh. Tani do të vendos pak kremrat e darkës. Dhe nuk e kam idenë fare se çfarë të gatuaj për nesër. Një mendje më thotë të bëj thjerëza. Dje kisha bizele. Sot... Qa kisha të sot? Sot kisha pulë me orizë. Kështu që të bëj thjerëza. Joni t'i thash, zemra sot t'i thash, shko merë peshk. Ju peshk të mamë, po që në një linguini frutat deti nuk e di, që të keda i për të ngrënë në darkë. Sepse nuk kam paka të gatua e tani edhe për ty në darkë i thash. Po që menoj një që të mirë, t'i paku në zemra i thash, vetëm më mos më, mos më të gatuaj. Kemi një këtu poshtë të lagje që bënë këshu gjërash me fruta deti. Si përfundim u prisha i planit dhe ne nuk do ikim në plazh këtë fundjavë. Kemi për ditë tjetër. Kështu që nuk do kemi video në plazh. Që më duhet gjëra të bukura për të bërë. Por jo, nuk do kemi. Nuk ka problem. Nuk ka problem se do ketë gjëra të bukura. Hajde këtu ti Koko. Çka ke bërë sot gjithë ditën? Ha? Çka ke bërë sot gjithë ditën? Vetëm gjumë ke fjetur. Ha më Koko. Opa, e pa veten. Oj zemra ime ti. Oj bukri im. Oj mirë, mos po më shik, po më shik, mos do të përkëdhel, më do të përkëdhel. Iku dhe Koko. Qau, stamatina dhe shif qa do gatuar. Shife qa kemi sot. Koko do të hajë si që për e digjoni, duhet të bide për të ngrën. Hama Koko. Hama i zemra ime. Qa ke more? Shifë si shtrijet në tokë, thot hajtë më përgatë dhe lë shifë një pak.
Të gjoj zilën e ashensori tani. Koko, kush është, man? Kush është, më Koko? Opa, kush erdi? Ha? Dhe do i vendosim që të bëjnë gati. Do përgatisim dhe kuinoa. Janë këto që kanë të para. Janë këto këto. Nu ați zis nimic de el? Ha? Mirë mëngjesi, a ju thash mirë mëngjesi sot? Se jemi mbrë kështu tani si të shtëpis. Se kam këtë ditë që po filmoj. Unë bëra gati. Edhe tani jemi në përfundim, do kap pak flokët. Edhe do të luaj dhe buzët ose kam blyer. Dor të krerin që ja kam treguar. Krerin që ti kapi shumë mirë flokët. Edhe ti krerin mirë. Edhe përdor vetëm kur kap flokët, se për këtë është, e për që. Zakonisht, ditën e parë, kur i laj lotë të lira flokët, ditën e dytë, ndonjëherë i lotë të lira, ndonjëherë i kap në këtë lloj forme. Si që po e shifni. Ditën e tret i kap komplet. Se më dojmë që ta zgjas sa më shumë pjesën e larjes, sepse nuk të dërmirë një lash vesh. Filluan të shkunin tapetat të nga lajgjeri me të gjoni. Sot kjo shkunja tapetave më kujton kohën ku kem qenë të vegjël që e dilin krat çdo ditë e bam shkunja tapetat. Pse çka kam bërë një hije sot? E mundohej që ta bëja me shumë të tjera që të ikte ajo ngjyra që bëra, se nuk ishte për mua, por prova këtë. Nuk është për mua kjo. Duke si e sëmurë, si ku dionë. Tani unë evitoj shumë gjeli në flok, së mos të të pjesa para, që mos në abijen flokët. Edhe thjesht vë, sydhet. Sidhja shumë e mirë dhe e shëndetshme. Tani të luem buzët, të tregoj një që kam veshur sot. Sot kam veshur këto, që janë të lirshme. Kam veshur me këto. Janë gjyra të përafërta dhe nuk duken keq. Tani kalojmë tek buzët dhe do të përdorim këto të treja. Kjo është e Nyx. Nyx. Fenty. Ora është pa 10. Kështu që duhet të ikim shpejt. Pas punë do kaloj pak te Rasmani, si duhet të marr një dy gjëra.
Dhe lëm pak të thahet. Sot do hedhim tomin. Ruj se sytë e balit të. Shumë mirë, shumë ëmbël. Edhe të ikim për punë sot. Sot kemi nisur ditën me energji, nuk po veshtaka se duke me i gjatë e shifni. Sot kemi nisur ditën me energji, është dita e dytë, jemi në rritje. Nga nesë e fillojmë dhe ulemi me lodhjen, kështu që shijojmë dhe sot ditën, edhe nesë pas do jemi kështu se perëndim deri të hënën. Korneumi, jemi këtu te Korneumi, erdhëm pas pune. Po gjitha momentin që s'ka muzikë, po thua muzika, kështu që Ika do të flasim pastaj. Tani sa erdhëm në shtëpi, në fakt nuk flisja dot çipar sepse kishte shumë muzikë dhe nuk doja që të më kapte copyrighti. Dhe thjesht ndaluam tek shkuam tek Korneumi, më kujtova tani për emrin tek Korneum. Joni hëngri ti shka, unë piva një gotë verë, se së e që të pisha dietë, normal. Do t'i tregoj pak se qëfar së më ka një porashti këtu. Dhe me sëpërë se të hapë dhe unë, se nuk e kam hapë, shi vetë. Dhe këto janë roba banjo. Tani janë gjyrë pink. Në t'i shopi njerë si do janë. Shumë të bukra që nga. Kuj mërë në? Të të tregoj pasaj ty, të tani për i tregoj të. Se njyre bukur? Yll. Ka dhe pak fare këshu sfungjer. Po pëse, do të blesh dhe ty? Po me pjesë këtë të vetë. Ty, ti. I kam blerë, do të them pasaj, se do të them këtu ku i kam blerë. Shumë të bukra, e? Këtë janë pjesa lartë. Kanë këtë zinxhirin këtu, shpresoj mos të ndryshket këtë zinxhiri, sa këtë problem kanë këto me zinxhirat. Dhe pjesa poshtë, duket pak sa e madhe ma kjo, po. Duket pak e madhe se ka marrë medium, që thonë juve, jo small, sepse më thao goca që meri më mirë medium, se kësha halë se mos rrinë të vogla, së në mos e pjesa poshtë. Por që do i shokim dhe shpresojmë që të rrinë. Shufi ngjyrë, kishte shumë ngjyra të tjera, por këto më përfshyen ngjyrë pink. Tani do i tregoj pak se çfarë mora tek, shihni çfarë më është bërë këtu, po më dhëm në shpirt. Do i tregoj pak se çfarë mora tek Rossmann. Se vetë bleva disa gjëra para pasi dola nga puna. Kam marrë tek Welly, Welly ka jo? Welly ka jo tek Rossmann i më joni? Wow. Oh. Okej, okay, mora këtë ja i gjelozi, filloj i gjelozi, sa të gjënë e që qeshi fillon të angort. Mora këtë kolgatën për të... Koko! Hajtë! Mora këtë kolgatën që është për zbardhim, e kanë bërë shumë të mirë, dhe thash po e marë. Është kjo, kështu. Koko të lutem! Është kjo. Nuk kam mundësi. Dhe qenka e bardh është nga pjesa brënda. Por Marvis mbahet shumë për pjesën e zbardhimit të dhëmbëve dhe thash po e provoj. Pra mora këtë tek Welly, ndërsa tek Rossmanni. Jo, prisni, prisni. Tek Welly mora këtë, mora një shampër. Shampër e trupit, mora këtë që e kam shumë qef. Edhe aromën, edhe si përbërje që dhe shme këto kokrizat për masaj për trupin. Tek Rossmann, mora këtë furqën e dhëmbëve. Mora Ava për që mund të lahet për shumë dhe që mund të lahet në enët dhe me ujtë ftot dhe është shumë e mirë kjo në fakt. Kjo loj është dhe për ujtë ftot. Mora për syzet, për të pasuruar syzet këto dhe ekranin e telefonit për shumë.
Aia de kokra për kokon. Kjo ishte primaria, nda i shkuam. Dhe morat një shampo për trupin, kjo Nivea. Në fakt, shkoj jep të Rosmani, pastaj të Google-i. Dhe thash po marr shkuat Rosmani për të marr shampo dhe për trupin, duke qenë se aje e fundit ishte conditioner, ju a thash. Dhe pastaj shkova te Google dhe pashë kishte nxjerr këto shampo të palmë olive dhe mora dhe një nga jo se më pëlqen shumë, po dhe kjo ka një aromë shumë të mirë. Kjo një vez. Ka aromën të veçantë të një vez dhe nuk e di, më kishte marr malli për këtë aromën e një vez. Edhe këto ishin të gjitha gjërat që mora. Tani, dua të bëjmë mbylljen e kësaj video. Nuk e di se çfarë si ka dalë kjo video, sepse ka qenë shumë me pjesa të shkëputura gjatë gjithë kohës. Nuk e di nëse do ju pëlqej, por u mundova që të filmoj çdo ditë nga pak nga java ime, nga isa kam mundësi, sepse ju e dini që unë punoj nga mëngjesi deri në darkë dhe ato momente që unë kam filmuar kanë qenë përpara se të shkoj në punë ose pasi kam marrë nga puna. Dhe nëse do ju pëlqej si video, më thoni që ta bëj dhe herë të tjera. Që si pëlqen, nuk e bëj. Thjesht të vazhdojmë atë rutinën tonë që të filmojmë gjatë ditëve që t'jem unë pushim. Ju falenderoj shumë që mendoj që deri në këtë moment. Gjithsesi të përshëndes dhe të falenderoj shumë që i shef videot e mia. Ne po mbyll këtë video. Ju puth fort të gjithave dhe bashkë do të shihemi tek video e radhës. Paçim.